Të nderuar miq, do të vazhdojmë rrjedhën e programit të mëngjesit, kësaj radhe me një bisedë virtuale. Do të flasim për projektet e qendrës rajonale të trashëgimisë kulturore në Prizren me drejtorin e kësaj qendre, zotëri Samir Hoxhën. Samir, mirëmëngjesi dhe mirë se po takohemi. Mirëmëngjesi Abaz, për ju dhe gjithë dëgjuesit, shikuesit dhe dëgjuesit tuaj. Për mua është hera e parë që mi pat rasti të lidhem në këtë mënyrë me televizionin tuaj. Po besoj që do të na shkojë mirë. Besoj. Si e kemi Prizrenin këto ditë së pari? Po, në këto ditë pandemie, Prizreni normalisht, sikurse të gjithë qytetet tjera, ka të kaluar disa momente jo edhe aq të përshtatshme dhe të mira. Është fati mirë që mos lirimit masave njerëzit lëvizin lirshëm në qytet, është rikthyer gjallëria dhe dinamika që ka qyteti i Prizrenit që gjallëron veçanërisht ditëve dhe muajve të verës, dhe tani koha mirë e cila është këto ditë, 2 ditë e fundit, po jep një mundësi të re qytetarëve të Prizrenit, por edhe të komunave tjera që të vinë ta vizitojnë Prizrenin. Prizrenin e njohim përveç bukurive të shumta natyrore dhe për pjesën e trashëgimisë kulturore, për cilën mjaft ka bërë edhe Qendra Rajonale për Trashëgimi Kulturore në Prizren, e së fundi edhe me hartimin e koncept dokumentit për ekspozitën e etnologjisë në kompleksin e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Në fakt, angazhimet tona si Qendra Rajonale, një institucion në varësi të Ministrisë së Kulturës, janë të përditshme në përputhje edhe me legislacionin fuqi dhe mandatin që kemi, duke bërë angazhim maksimal në përmbushjen e detyrave tona në radhë parë, e pse jo edhe për të dhënë aspektet tona profesionale në rujtje, mbrojtje dhe promovimin e trashëgimisë kulturore. Siç e përmendet edhe ju, koncept dokumenti apo iniciativa për hartimin e koncept dokumentit lindi si nevojë e domosdoshme e kohës për të parë mundësitë e rikonstruimit apo ridizajnimit dhe thoja të disa prej hapësirave ekspozuese në kompleksin e lidhjes shqiptare të Prizrenit, marrë përballë faktin që kompleksi i lidhjes shqiptare të Prizrenit është një prej aseteve më të çmuara jo vetëm në aspektin kombëtar, mirë po edhe ndërkombëtar, dhe numri shumë i madh i vizitorëve që vizitojnë Prizrenin nuk arrin të largohet nga qyteti ynë pa u futur të paktën në oborrat e kompleksit lidhjes shqiptare të Prizrenit, dhe hapësirat dhe ambientet brenda, flas për hapësirat ekspozuese brenda sektorëve të ndryshëm në kompleksin e lidhjes shqiptare të Prizrenit nuk janë edhe aq të përshtatshme, sepse ndërtesa në të kaluarën është adaptuar në hapësirë muzeale. E ne po përpiqemi që dal nga dal ti ridizajnojmë të gjitha sektorët. Kompleksi i lidhjes shqiptare të Prizrenit përbëhet prej sektorit të historisë, sektorit etnografik dhe galerisë së arteve. Tani ne jemi pas disa investimeve në ndërtesje kemi bërë në 2 vitet e kaluara si rezultat i nevojave të kohës. Tani kemi hartuar koncept dokumentin përmes të cilit ne synojmë që të ridizajnojmë komplet ekspozitën të cila është në këtë sektor, duke u përpjekur që përmes këtij koncept dokumentit të përdorim metodat më bashkëkohore të muzeumeve të ndryshme në vendet e ndryshme të Evropës dhe t'i aplikojmë ato në vendin tonë. Është fakt që deri më tani është vetëm një dokument, një koncept dokument, ne po i shohim mundësitë që në ditët në vazhdim, meqense tani më vetëm u liruan mosat dhe kemi mundësi më shumë të komunikojmë, të konsultojmë konsulentët më të njohur në nivelin kombëtar dhe pse jo edhe ndërkombëtar, me qëllim që kur të bëhet zbatimi i ekspozitës në sektorin etnografik në kompleksin e lidhjes të jetë në nivelin e kënaqshëm dhe në përputhje me ato kritere dhe standarde cilat ai aplikojnë muzeumet e njohura evropiane pse jo dhe botërore. Prezantimi në këtë ekspozitë në bazë të këtij koncept dokumenti parashihet që përveç paraqitjes fizike të jetë edhe ajo vizuale. Është parapar nga grupi punës që të prezantohen opsionet dhe mundësitë edhe
edhe të paraqitjes së sektorëve të ndryshëm, veçanërisht sektorit etnografik, edhe përmes aspektit vizual dhe audio, do thotë edhe përmes të dëgjuarit, janë metoda dhe teknika të cilat aplikohen nëpër muzeume të ndryshme dhe ne po i shohim mundësi që ato t'i zbatojmë në kompleksin e lidhjes shqiptare. Mirë po, ndoshta është herë të flitet tani në vizionin ton, në objektivat tona si Qendre Rajonale për trashimin kulturore, në bashkëkomponim me disa partnerë tonë të cilët vetëm kemi filluar të diskutojmë, ne jemi duke i parë mundësitë që të bëhet një lloj aplikacioni i prezentimit të aseteve të trashimisë kulturore të qendrës historike për këtë fazë, do të jetë pilot projekt, me qëras do të paraqitet në aspektin vizual të gjitha monumentet që kanë vlera të theksuara të trashimisë kulturore dhe do të ketë edhe kjo metoda e të dëgjimit të dëgjimit audio dhe me përmes pamjeve në aplikacionet tona. Është herët të flitet për këtë. Sigurisht janë krejt pjesë parashikimeve në kuadër të koncepti, i cili do të jetë, besoj, shumë i rëndësishëm nëse jetësohet për shkak të informimit të turistëve të shumë të cilët e vizitojnë kompleksin e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Absolutisht pajtohem me të, thashë edhe më parë. Prizreni vizitohet nga numri i madh i qoftë vizitorëve vendor apo edhe turistëve të huaj. Edhe është e pamundur një i huaj dhe një vizitor, qoftë ai nga trujet kombëtare apo qoftë edhe jashtë saj, të mos e frekuentoj kompleksin e lidhjes shqiptare të Prizrenit dhe në statistikat tona tregohet që kompleksi vizitohet në numër më të madh të vizitorëve, pastaj kemi edhe kalon e Prizrenit, njëna prej aseteve të çmuara të trashimisë kulturore që ka interesim tepër të madh vizitorëve për t'u parë, po sigurisht edhe pjesa e qytetit, pjesa vjetër e qytetit e cila është muzeum në vetvete, kështu me arkitekturën, me objektet e shumta të karakterit fetar, me multietnicitetin, me rrjedhën e lumit të ujit, e shumë me peizazhin që jep lagja nën kalas me të ndërtime karakteristike, shumë gjërat e tjera të cilat i joshin njerëzit e qytetarët për ta parë dhe vizituar Prizrenin. Ndërkohë Qendra Rajonale për trashëgimi kulturore në Prizren ka përgatitur edhe një projekt propozim tjetër për muzeun e dhunës. Në fakt, pikërisht në ndërtesën në të cilin ne zhvillojmë aktivitetin si institucion në varësi të Ministrisë së Kulturës, gjendet njëna prej hapësirave në pjesën e Bodrumit, është njëna prej hapësirave më të tmerrshme, do të thoja, ku qindra shqiptar për çështje patriotike dhe ideologjike të cilat ranë desh me sistemin e kohës, janë keq trajtuar, janë dënuar pa gjyqje, janë burgosur, janë maltretuar dhe marrë për bazë këtë fakt, kjo ndërtesë që ka një histori të vëmshme, pra është si tipologji e ndërtuar në vitin 1928, mirë po deri në vitin 1945 ka pas një funksion administrativ, në vitin 1945 kjo ndërtesë është shndruar në qendër paraburgimi. Prej periudhës 1945 deri në vitin 1965, kjo ndërtesë ka qenë qendër paraburgimi apo në kohën apo në periudhën e Rankovicit që quhet, dhe ne kemi arritur që të dokumentojmë në bazë të angazhimeve tona dhe bashkëpunimit tonë me Agjencionin e Arkivave Shtetërore, me Institutin e Historisë, me arkive ndërkomunale, por edhe me vetë gjurmët që gjenden në këtë përfundi kësaj, në bodrumet e kësaj ndërtese, të dëshmojmë dëshmi të tmerrshme të së kaluarës tonë, të hidhur ku shumë qytetarë dhe shqiptarë, veçanërisht shqiptarë të regionit të Prizrenit kanë përvojtur në këto burgje. Dhe lindi ideja që kjo fillimisht të bëhet një hulumtim, një dokumentim i fakteve dhe të hartohet një projekt propozim për kthimin e kësaj hapësire në hapësira muzeale, sepse hapësirat nuk janë edhe shumë të përshtatshme për të krijuar një koncept të muzeumit tepër modern, dhe jemi të bindur që ka dalë një projekt goxha interesant, në të cilin në shumë shpejt ne synojmë që të fillojmë ta zbatojmë, duke i prezentuar shumë dokumente, shumë rekuizita, shumë fakte të cilat e dëshmojnë
dhunën dhe represionin e aparatit shtetëror të asaj kohe e cila është ushtruar ndaj shqiptarëve me vetmin qëllim vetëm se ata nuk janë pajtuar me mënyrën e të menduarit të tyre. Dhe besojmë që ky projekt ka një kosto goxha lartë buxhetore, don profesionalizëm, don konsulencë edhe me njerëz të kompetent, veçanërisht me vendet materialeve të shumta besoj. Po, ne vetëm me vetë faktin që kemi plasu në informacion edhe falë mediave që kanë dhënë hapësirën e merituar në mediumet tuaja, njerëzit kanë filluar që të interesohen vetë. Ka njerëz ku ne na shkruajnë edhe përmes rrjeteve sociale edhe vinë vetë në zyrët tona, lajmërohen, ku dëshmojnë për fakte të ndryshme, thot, ka njerëz që para pak ditësh e tha baba im ka pas rast të burgosit aty në këto vite dhe unë kam dëshirë të sjell një orë të babës tim që të ekspozohet me atje. Do të thotë kjo është një farë bashkëpunimi, do të thoja, shumë dimensional, nëse edhe mediat na ndihmojnë në këtë mënyrë që po i bëjmë tash, nëse edhe ne konsultojmë njerëz më kompetent fushës, unë jam tepër i bindur që kjo hapësirë ekspozuese do të jetë njëna prej pikave më interesante për të vizituar në qytetin e Prizrenit. Kjo që sa po thatë ishte edhe një thirrje për gjithë ata që po na ndjekin dhe që ndoshta kanë përjetuar ato ditë të vështira në këtë qendër paraburgimi në Prizren, që nëse kanë diçka që mund të jetë si dëshmi e të paraburgosurve aty, të sjellin tek qendra juaj apo jo? Po pikërisht këtë dëshiroj ta thoja, dhe jo me qëllim harrova që të përmend edhe shoqatën e të burgosurve politik, të cilët kanë qenë akter kyç në mbështetjen e këtij procesi, ata njerëz të cilët vetë apo familjarët e tyre kanë përjetuar burgjet e sistemit të kaluar, kanë përjetuar në lëkurën e tyre vujtje të shumta dhe na janë vënë në mbështetje të plotë dhe bashkëpunim edhe me ta ne do arrijmë t'ia dalim ty synimi, mirë po mbetet pak çështje pikpyetje buxheti, sa do arrijmë që me qenë se këtë vit kemi një farë lloj situate tjetër edhe buxhetore në Ministrinë e Kulturës. Unë do dëshiroj shumë që ndër projektet më prioritare të jetë ky projekt dhe të arrijmë ta zbatojmë nëpër faza sa më herët që është e mundur. Ndërkohë që në bazë të hulumtimeve që e keni bërë deri më tani, në një raport të cilin e keni publikuar, thuhet që jeni duke bërë edhe një dokumentar televiziv. Po, gjatë procesit të punës për hulumtimin dhe dokumentimin e dëshmive të cilat, ose dëshmitarëve të cilat kanë vuajtur në këto hapësira të burgjeve, ne kemi shfrytzuar për ta kryer edhe funksionin e dokumentimit, ne kemi bërë një dokumentar i cili në vetvete përmban një numër të madh të intervistuarish që dëshmojnë dhe rrëfejnë faktikisht edhe familjarët e tyre, që rrëfejnë për vuajtjet dhe për pasojat të cilat ka pësuar popullin gjatë asaj periudhe në këtë ambient. Ai do të publikohet besoj së shpejti, jemi duke konsultuar edhe ca njerëz të cilët na japin inputin e tyre profesional që po synojmë që kur ta publikojmë për publikun të jetë sa më pak i kontestueshëm në aspektin qoftë të historik, qoftë profesional dhe të tjera. Prandaj quhet edhe dokumentar, kështu që do të flisnim pak edhe për projekte tjera të qendrës rajonale për Trashe gimi kulturore, e cila nuk e përfshin vetëm Prizrenin, keni edhe komuna tjera, për shembull së shpejti në Suarek pritet që kulla në fshatin Qadrak të kësaj komune të fillojë të nështrohet ndërhyrjeve restauruese dhe konservuese. Po, Qendra rajonale për Trashe gimi kulturore ka në administrimin e saj edhe komunat përreth, komunën e Suarekës, Malishevës, Rahovecit, Mamushës, se dhe Dragashit. Është një prej regioneve më të mëdha të cilat e mbulon Qendra rajonale për Trashe gimi kulturore dhe për fat të mirë është edhe një prej regioneve në Republikën e Kosovës që ka më së shumti asete të Trashe gimisë kulturore. Siç e përmendet edhe ju, në fakt dje vetëm kanë filluar punimet e para për restaurimin e asaj kulle në fshatin Qadrak, kullës e familjes Tafolli,
është një pikullave tipike, karakteristike të asaj treve të atij rajoni, e cila për fat të keq si rezultat dhe si rrethonat të kohës kur banorët ose trashëgimtarët e asaj familje e kanë shuar fshatin e tyre, ku si rrjedhoi ka humbur edhe kujdesin ndaj asaj kulle, dhe duke përbas faktin që ajo kull ka tipologji të veçantë, ka histori të veçantë në vetvete dhe është karakteristike për nga stili dhe arkitektura e ndërtimit, por edhe nga aspekti historik. Ne kemi futur në programet tona dhe ka filluar që të bëhet restaurimi. Më lejoni të theksoj që pikërisht dje gjatë ditës isha për t'i parë nga afër punimet, të cilat po zhvillohen edhe në komunën e Malishevës. Janë aktualisht 4 projekte që po zhvillohen në atë komunë, kanë të bëjnë kryesisht me disa mulli, të cilat dhe xhamien e fshatit Shkos të Malishevës. Dje filluan punimet në mullirin e vjetër të fshatit Shkos, një mulli që në bazë të rrëfimeve të banorëve të atij fshati rezulton të jetë ndërtuar dikon në vitet 1700-1710, dikon rreth 300 vjeçar. Nga themeluesi i parë i atij fshati Mehmet Dalia, ka një histori në vetvete, ka një karakteristike në vetvete, është mulli me 2 ujor karakteristik për atë zonë, i cili nuk ka qenë i pranishëm deri në atë kohë, dhe ne kemi bërë në 2 vitet e kaluara, punonësit tanë, profesionistit tanë, kanë bërë dokumentimin e atij mulliri në aspektin profesional, arkitekturor dhe historik, dhe dje filluam punimet rikonstruuese në fakt, do të rikonstruohet komplet ai mullim dhe besojmë që do arrit vlerën e madhe kësaj treve. Po ashtu, dje filluan punimet edhe në fshatin Pagarush, në mullirin e vjetër të këtij fshatri, i cili përveç tjerash, përveç stilit, arkitekturës, tipologjisë, ka edhe një histori në vetvete, pikërisht në loginën e fshatit Pagarush, nëse ju kujtohet juve dhe dëgjuesve tuaj, kur me vjetra mira, mos të me qindra mira shqiptar gjatë viteve të luftës ishin strehuar aty për të mbjetuar rrethonave të luftës së përgjakshme të fundit, dhe pikërisht ai mulli, sikurse edhe shumë të tjerë të asaj rajoni, ishin në funksion edhe të ofrimit të shërbimeve apo të blurës së drithit dhe millit për ata qindra e mira, fëmijë, gra, pleq, të cilët ishin target i sulmeve barbare të luftës së fundit të ushtrisë kombëtare të Kosovës në raport me forcat serbe. Gjithashtu një mulli tjetër karakteristik është edhe fshati Senik, i cili po ashtu në ditët në vazhdim do i nënshtrohet procesit të restaurimit dhe konservimit, dhe hambari vjetër i këtij fshati, një hambar i cili ka rezistuar kohës dhe po përpiqemi që ta restaurojmë, dhe kjo është një pikpamje, do të thoja, edhe imja dhe jona si staf, që edhe investimet i orientojmë edhe në komunat rreth Prizrenit, sa më shumë ato vlera të shumta që kanë treva jonë, treva e Podgurit, treva Llapushës, por edhe rreth i Ravecit kemi edhe disa projekte të cilat po i hartojmë në komunën e Ravecit, ti ruajmë dhe pastaj ti ruajmë dhe ato ti promovojmë për të gjithë qytetarët e komunës sonë, por edhe më gjerë. Samir, sigurisht ju e dini që kur të përfundojnë restaurimet, gjitha punët që jeni duke bërë atje, duhet nga lajmëroni dhe t'i vim t'i prezentojmë për gjithë shikuesit, të cilët besoj që janë kurështar për me i vizitu. Unë të falenderoj shumë për kohën këtë mëngjes dhe për këtë lidhje të drejt për drejt, duke informuar qytetarët për projekte që jeni duke i pas në ju si Qendre Rajonale për Trashe gimi kulturore në Prizren. Nëse ke diçka përmështu, në fund, të lutem shkurt. Jo, nuk do e marrë kohën tuaj, unë do jam i kujdesshëm me ju dhe pikërisht me ju, zotëja Bazë, i cili i jep një kontribut jashtëzakonshëm në përcjelljen dhe ndjekjen e aktiviteteve tona, dhe ne nuk po bëjmë asgjë më shumë, vetëm po i përmbushim detyrën dhe përgjegjësitë që na jep ligji dhe mandati që kemi. Uroj që ju dëshiroj një ditë të mbar ju dhe gjithë shikuesve tuaj. Faleminderit shumë, ju shkoftë mbar dhe besoj që të shihemi së shpejti në projektet tuaja të radhës.
Në shumë kënaqësi. Faleminderit.